Jam shumë i kënaqur fillimisht që Komisioni Politikës Jashtme në Kuvend mbështeti një zëri 3 kandidatët që janë pjesë e shërbimit jashtëm, 3 diplomat karriere, me shkollime dhe me eksperjenca profesionale jashtëzakonisht pasura për 2 vende shumë të rëndësishme, siç është Gjermania dhe Austria, dhe për një post siç është misioni jonë në Këshillin e Europës në Strasburg, në kushtet kur Shqipëria është në një fazë të re politike. E kam thënë edhe herë tjetër, do të vazhdojmë me projektin tonë për të racionalizuar në radhë parë prezencën tonë jashtë vendit. Kur flasim për racionalizim, nën kuptoj edhe mbylljet ambasadave në vende të ndryshme, ku praktika ka demonstruar që ne nuk jemi efektiv, dhe natyrisht edhe një rialokim dhe shkurtim të prezencës dhe të stafeve në mënyrë respektive. Ky është një proces i cili është në vazhdim. Buxheti, si për çdo familje shqiptare, është një problem në vetvete, por le mos harrojmë, ne përballemi me sfida të jashtëzakonshme. Qeveria paraardhëse na ka lënë një grop të madhe edhe në fushën e diplomacisë, sepse kemi sot për sot ambasada, të cilat nuk mbyllin dot pagesat mujore dhe borxhet të cilat trashëgohen nga viti në vit.